Ne jemi pengje të vetvetes apo pengje të tjerëve? Unë të pështy si gazetar, e kam shkruar në gazetë. Unë jam peng i tjerëve. Pse? Me vite disa dua ta shoh jetën kështu, por nuk e dua ta shoh ashtu, se nuk përmush kriteret e kuj, e të një zhvillimit modern. Sa deputet në përqindje ke rreth 70% nuk përmushin kriteret. Nuk arrin, lëre më nuk kanë nivelin e kohës. A marrë rrogën e marrin se me të mirët? Po jeta jonë, ku? Kam shkruar jetë në grusht apo jetë për grusht. Kur ta marrin jetën në grusht, pra e kanë mbi jetën, domosdo bëhet për grusht. Pra do Pra, ketë i reagim. shërben njëra tjetrës. Po e morën grusht, Qa me vjen mirë që më kupton drejt. Ne kemi nevojë për lishmëri komunikimi. Ajo është se ne dhe ne nuk njëkohësisht- dëgjojmë mirë, nuk lexojmë mirë Po dhe jo, nuk nuk arsyetojmë duan ta gjykojnë, pse nuk u intereson. Nuk e pranojmë, po.